Tano Banushi, artist i popullit, aktor i madh i humorit të skenës së estradës profesioniste të Shkodrës, që në krijimin e saj në vitin 1958, mjeshtri i madh i roleve humoristike që me realizimet e figurave të tij skenike i dha kësaj gjinie të artit të humorit vlera të mëlla artistike. Dimensione të reja komunikuese e ndikuese tek spektatori, la në historinë e skenës shkodrane e shqiptare të humorit dhe komedisë, ashtu si edhe në kujtesën e spektatorit, një galeri të gjithë tipash e rolesh të paharrueshëm, për nga mjeshtëria e realizimit aktoresk. E fidoi angazhimin si aktor komik që në kohën e luftës nacional shqiptare dhe me njëherë mbas vitit 1945, u angazhua në aktivitetin teatror televizjes amatore shkodrane, figura më qëndrore e teatrit të estradës së Shkodrës, një ndër themeluesit e saj dhe nga aktorët më të shuar shqiptar të humorit, që në premierën e parë të këtij teatri, reparti i operacionit të zemrës, Tano befasoi publikun e qytetit me dhuntit e shprehura si aktor komik, ka realizuar mbi 1000 role në këtë teatr, realizoi figura rolesh nga më të larmishmet e më të spikaturat në skeqe, kuplete, parodi, intermezzo, dialoge, monologe, komedi, duke ravizuar një profil të tij si aktor i tipit të humorit popullor. Mjeshtri i humorit të holl, e përgjithsisht i lojës aktoreske, ku spikasin, ironia, dykuptimësit, semantika e pasur e fjalës, ekspresiviteti i mimikës dhe i gjestit. Loja e Tano Banushit kishte finesë, hir, elegancë nur komik. E folur ati ishte veçantë, ashtu si edhe plastika. Luante me paradoksalen, duke rezultuar në fund jo i tadhur por tallës. Krimi i figurës së dullës në partneritet me artistën e madhe Hajri Esulën, në një varg shfaqje që bëri atë shumë popullor tek shikuesit shkodran dhe shqiptar. Ndër vite konsolidoi një mënyrë të tijën të interpretimit, ku vëllazëroheshin kundërshtitë të papajtueshme në dukje, që shkaktonin humorin duke kaluar lehtësisht nga një gjendje tek tjetra, nga logjika te palogjikshmja, nga e pranueshmja te paradoksalia, nga e thjeshta te koklavitura, nga e qeta tek nervozja. I tillë ishte ai në rolet e materialeve të ndryshme skenike, si tek Kunati i shoku Xhemal, fotografia, ndërtimet e reja, familja me halle, në spital e të tjerë. Kishte një komportim të shkëlqyeshëm me partnerin, duke nxitur përmes mrekullisë së marrëdhënieve humorin e fuqishëm që ngrinte pesh salla spektatorësh. Mbetën të paharrueshme harmonia në lojë me Hajri Esulën, dualiteti virtuoz me Gjosho Vasin, çiftëzimi në shumë role me Zyliha Milotin, Paulin Prekën, Katrina Bigën, Gëzim Krujën, Zevdetën e të tjerë aktor. Luajti me shumë sukses edhe disa role në komedi si Kapteri te Prefekti i Besim Levonjës, Lomovi te Fejesa Qehovit, Mazlumi te Hejmore Babe Jovan Vujoshit. Një prej më mbreslënësve ishte roli Leos te Këshilli i Ndrikullave i Sherimitës. Ishte aftësi vokale që jepnin dorë në realizime të mrekullueshme parodike. E kërkonte dhe realizonte gjithkund detajin e gjetur artistik aktoresk, fjalën dhe frazën humoristike, gjesin, polsit plastike, ojna karakterizuese, karakteristike veçantë ti kjo, tek luante aq bukur me fjalën. Tano Banushi tregoi mjeshtëri, aftësi edhe si regjisor. Vuri në skenë shumë premiere në estradën e Shkodrës, ashtu siç edhe shkroi shumë materiale skenike për të. Tano Banushi mbetet një nga aktorët më brillant të skenës së estradës embleme saj. Një monografi për Tano Banushin ka shkruar edhe autori Sali Bali në vitin 2007, me Tano Banushin e humorin e tij.